Që kemi jam Juli, sot do bëjmë diçkat bukur dhe nëndim të njerëzimit. Më pjesin shumë njerëz o Juli ku i gjenë ato bileta, biletat e lira, njërën tjetër, unë japun ca tabs, ca numra, ca shkronja, ca gjëra, por në njerë nuk kuptohet që është pak e vështirë. Tani, unë duat shkojnë në Lisbon, edhe kam vendosur që të, që të pres një bilet, kështu që do shikojmë bashkë se si mire të bileta fix edhe në mënyrë konkrete. Këtu në Google mund të shkruash 10 euro 10 euro edhe të nxjerr direkt atje ku do ti, ose mund ta shkruash atje lart, edhe të nxjerr tek faqja edhe e 10euro.com. Tani ka me qindra, me mira faqe ku mund të futesh futu ku të duash ti. Mund të futesh direkt atje ku e merr avionin, po zakonisht nëse do të bësh kombinime të ndryshme, duhet të futesh në një nga këto faqe që bëjnë kombinimet. Tani ne ikim nga Tirana për shkakun. Shkruajmë këtu Lisbon. Mund të ikësh nga të duash ti, s'është thënë ti ikësh nga Tirana. Ikën nga cili vend të duash ti që ka aeroport dhe shkon ku të duash do ikin në 20 janar. Thotë, "Tu në 27 janar, ok, po i fut x unë sepse dua vetëm të shkoj se kam lënë Laurën atje, edhe do kthem me camper avash avash." Të hedh në një tab tjetër që thotë 279 euro për të ikur në Lisbon, që është 114 e gjet një bilet tjetër që është me kalim nga Lioni, edhe është 100 euro, gjeti më të lirën, që është nga Lioni edhe të çon në Lisbon. Po 100 euro është çiksi shumë për datën 20, kjo është me lira, si do qofë kanë 102, kanë 104, me kompanin dryshme 105, 105, 110, ti gjënë këtu, edhe kjo 10 euro pik travel, nuk është kompani, kjo thjeshtë i gjënë, një lojë si Google, -i, thjeshtë i gjënë, ne do shikojmë për datën 21, jo se 20-a nuk ka, sepse duajmë një biletë lirë, domethënë bileta me 100 euro të gjejnë gjithë. Domethënë si të murre mund të them që shikoj se do të gjej bileta të lira, kur biletat të vërtet janë janë shumë të shtrenjta. Atëherë hidhemi këtu te data 21, i kemë 89 direkt për një datë më shumë, sa po ul të paktën 10 euro, 10 euro ose 11 euro ose pak më shumë. Ke me 89, ke me 92, po kjo me 89 lëviz nga tre vende. Do të dalësh te Guglielmo Macaroni, uh, Marconi në Bologna, pastaj do vesh në Sevilla, pastaj në Lisbon, që i thon të ndryshosh tre aeroplan, jo po hip këtu jo po atje. E provojmë në datën 22 janar, që është e diel, ditë e mirë për të uftuar, 523 më mirë i kanë me, me thënë, nuk ka 520, 88, ja prapë qikë më lirë e gjetëm, duke kaluar nga aeroporti i Nis. Shikojmë për datën 23 janar, që ofse ka diçka më të lirë, se 83 euro fund fundit për dy aeroplan, është 20 euro njëri 20 tjetëri, është 109, 80, jepi kali, jepi 64, kërko, 23 janar, e kemi me 64 euro, dhe mën, sa po shkon, edhe është akoma më lirë, por, do kalosh nga Bari, do kalosh nga Milan i Malpensës dhe do vesh ditën e nesërme. Shikojmë për datën 24, thjesht i kontrollojmë gjitha datat të rresht dhe përpiqemi 193 të gjejmë më të mirën. 46 euro për dy avione, 37 euro. Wow! Uh! Për dy avione që do të thot me 18 euro avioni bie 18 e gjysmë. Edhe nisem në orën 6:55 nga Tirana, kalojmë në Bergamo që presim 27 orë ja, një së të shtator, jo, një se, në ditën tjetër, thotu. tu. një se soti me Wizerin, edhe ditën tjetër, rrinjë një së të dy orë në Milan, po do të rrisë në Milan, edhe ditën tjetër, ikën me Raja Nerin, këtu, edhe vete në Lisbon. Në qëfë se do të rrisë një ditë në Milan, u, u, u gjithë dhe pushimi në Milan, vete për qefë. Po në qëfë se do të rrisë në Milan, ka një bilet të tjetër me 38, thotë për 6 orë. Pra nisë është të në në 6.55 nga Tirana, derin 8 e 55, ja vjen një çik në gjysmë se e kanë çik zakon këta, po duhet ta kesh brenda në program, 9 e gjysmë, 9 e gjysmë punë më dhe 10 20 je nga ana tjetër dhe nisesh me Rajan Air. 38 euro. Tani 38 euro i thon 19 euro bileta që të shkosh deri në Lisbon. Nuk janë shumë sepse me naft 38 euro do të shkosh deri deri çik më tutje mali të zi domoshta. Ato që duhet bësh shkon te kjo këtu, ti thot book with 38 euro dhe ti thjesht e shtyp këtë edhe direkt të çon tek tek faqja që mund të mbyllësh biletën, sepse tek 10 euro pik travel nuk mund ta mbyllësh biletën, nuk mund ta blesh. Të, të në faqe të tjera, të cilat kanë responsabilitetin e të kthyerit biletën nëse e nëse e humbet, nëse nuk do të vesh, nëse nuk nuk i kanë aeroplani, tani aeroplani të ikin, po ku i dihet nganjëherë tërmet njërin tjetër, ka gjëra që ndodhin. Ja, e shikojmë nganjëherë. Tu thot Tirana 655 për 2 orë aeroplan vetëm në Milan Bergamo, dhe pastaj na Milan Bergamo për 2 orë 55 minuta, është shikmë tutje Lisbona, vemi në Lisbon. Duam ne të vemi në Lisbon me 38 euro, gjithë të tjerat i ke bla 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 bla. Ktu emri im ëm uh, emaili im duhet të futesh gjitha këto të dhënat e tua. Shtypim këtu. Që do i kë unë, shtypim numrin e telefonit. tani që dërgoj në një, një të atan, në një mesazh të shpejtë ata nëse nuk niset ose kështu. Edhe jap të dhënat personale kur kam lindur, ë nacionaliteti. Tani ikim këtu më poshtë edhe thot çfarë çante do thot. Kto ta hedhin ata? Është vërtet 38 euro? Po vetë çanta pastaj për shkakun për një valixhe ato 136 euro. Të marrësh çantën, të marrësh valixhe e të dalësh i pari në në ra, do më si do që të dalë i pari, i fundit, një do lojdoj kë aeroplani, e këtonë, të rrisë qikë më shumë, më mi rri i fundit e kur shikon që ka një kur të tërtë, futës dhe tja tje, këshu që ne do marim këtë me zero, mund marrës një qantë krahu, Thotë thotu 20-25, mund a marrës qikë ma dhe qantë e krahu, ti merë me vete, mund i marrës gjitha gjërat tje të duhet, se nuk është se dovesh atje me, me paj me vete, që të marrë thosh, edhe, e pak më poshtë, në qofë se do një siguracion, insurance, nuk duam asnjërin, no insurance, po duash këtë 5 euro të tjera, pra gjithmonë duan të të duan të të marrin ca lek. Duan të marrin ku të të marrin çik lek më shumë. Ana jep lek thotë se do blesh këtë ja. bileta normale thot është 50 e kaq. Flexi ticket është 95 edhe shikoj se nëse heq biletën mund ta marrësh prap. Ne duam këtë që është 38 kaq e gjetëm. Duam këtë që është 38. ë nuk duam shikoj se si ta jap këtu upgrade and continue. Edhe ta jep me yeshile që shikoj se merr këtë që të kalosh i pari edhe të kesh email. Nuk duam i gjë. Continue with basic. Duam vetëm na çosh në Lisbon. Tani, këtu ta dhe me të kuqe. Kujdes sot se në qoftë se bileta e re do dalë, jo, nuk duam hiç gjë. Faleminderit shumë. Me 38 euro është dhe po humbi bileta në fund fundit, që se, se do na hedhë se aeroplani vërtet është, kupton, nuk është se të na futin në një mushkë dhe do ikim. Edhe këto thot një gjë të bukur që të shesin këta. Po do thot për 24 deri në 37 euro ekstra, ti japim dhe një bilet, dhe një një vend tjetër për të ulur. Për shembull, do të ulesh tek ky vend i parë, është 37 euro thotë. të ulesh në fillim fare, kupton, si autobusat e vjetër që uleshin një herë të kodër në parë, mund të ulesh këtu, këtu e ka bler dikush gjoja, na një se ka bler hiç një po këta e japin që gjoja shikose pozihen vendet. Këtu mund të ulesh me 29 euro, këtu me 31. Ku do ulemi ne? Me 24 euro ande afër fundit, do ande afër fundit si duan njerëzit. Unë zakonisht ulem ande afër fundit, sepse mund dhe gjirafalas kur kalojnë ato stewardes. Nice. Next janë stil ato. N nuk mora asgjë, ti është shtypanex, shikojmë gjithmonë këtu çmimin, 38 e ngrihet na njëra e dhe themi që kemi shtyp për gabim. Çfarë donte tjetër? Jo, prap nuk dua më asnjë gjë, shi i ulën 22 euro thot. Aman. Continue to payment. Are you sure that you don't want to select seats for your flights? Ama do të thënë, paguana 30 euro akoma që ti hipesh në Milanin në Lisbon, ja ku e ka këtu. Edhe të paguash. Jo, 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 nuk dua edhe skip seat selection, këtë me green e jo me të dhe, është e bukur, së e bukur jeshili ati, pa, mbyllë këtu, mbyllë atje, por ne, ja kemi të dhena tona këtu, edhe ikim kemi të poshtë, edhe shikojmë qantën, po, këtu, random seat, na ullë ku të duash, air help, thot, që të vinë edhe të të ndihmojnë, me 7,90 euro, as këtë se duam, edhe tani këtu do futësh numërin e kartës tënde kartë personale ose kartë kompanie. Shkruan numrin, emrin, mbi emrin, edhe është kjo kartë aktu në fakt. Kjo kartë që mund të paguash çdo gjë që e fut në çdo vend për të paguar gjëra të tjera, ka një kartë të tillë, thjesht paguan, shkruan numrat edhe e mbyll. Pas e i kanë të dhëna tuaja këta me e-mail me të gjitha, 28 të orë për parës të njësit avioni, të dërgoj një e-mail ku mund të bësh check-inin. Check-inin është tjeshtë nëmëri pashaportës që jeshtë kuani ju atje, ju, ju a në një PDF ose të kaplikacioni tyre ose këto, dhe ju e të regoni atje kur kaloni ose jabën pip atje kur kalon, dhe ka check-in është gjeja me tjeshtë që mund të bësh botë. check-in, check-in, check-in gjithë, po mu se harro se 4 orë për para atje marin legët, marin të harrove, 30, nga, nga harro, të para, Këta një herë mirë, edhe mbaron check-in-in dhe mbarove punë, hajtë shëndet. Dhe pasi kemi shkruaj të dhena tona, atyre shtypim pay, a, shtypim këtu, please don't send me free vouchers, I don't want anything, I have read and accept terms and conditions, dhe paguajm 38 eurot tona. Të del një kështu një shkrim këtu që thot faleminderit që e morët atje, adresën e kemi të e-mailit, çdo gjë tjetër, manage my booking bla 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 nuk i duam, i futim x-in dhe shikojmë udhëtimin ton, nëse e kemi marrë gjithë në rregull. Saver ticket 24 janar, një pasager në më norën 6:55 nga Tirana. Dhe s'kemë asgjë tjetër që na duhet. Ktu thot do të të shesë akoma ky, mos do të flesh në një vend të dëgjoj, mos do të marrësh makinë me qira, mos do të shikosh Lisbonën. Jo faleminderit, i kemi që të gjitha thjesht do të marrim biletën tonë edhe të ikim. Kjo është lei this gentleman, mënyra më e thjeshtë më e lehtë se si të mbyllësh një bilet, ka që thjesht është të gjën biletën ku duash, tak, e morë, i ke hajë shëndet, tani nuk e di pse më iku zumi këtu më. Po në duhet të isha diku këtu. Që të thosh ja faleminderit që na ndoqët, nëse doni të mbleni bileta, merrini vetë, se me 38 euro i merr, se po të marrësh një agjenci e ti thua shalo përshëndetje sa është bileta, të plako me me 200 euro, me 200 euro për Lisbon edhe të marrin lekat. Kalofshi sa më bukur. Shëndet, shihemi në videon e radhës.